Ministre e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvala, komentoi për plasjen Rama Kurti pas dërgimit nga kryeministri shqiptar të draftit për asociacionin e komunave me shumicë serbe. Gërvala u shpreh se Edi Rama nuk mund të sillet me Kosovën si i dërguar i Bashkimit Evropian, pasi Kosova Shqipërinë nuk e sheh si pjesë të skenës ndërkombëtare, por si shtetin motër. Nuk i takon as kryeministrit të Shqipërisë dhe kryeministrave të vendeve të tjera në rajon që të na tregojnë se ku mund qëndrojnë kryetarët e komunave të zgjedhur me votë. Ne jemi mirënjohës pa ata që përpiqen të kontribuojnë, por kontributi nuk jepet duke anulluar mbledhje apo duke deponuar drafte në Berlin dhe Francë, por duke ulur së bashku dhe duke gjetur zgjidhje që funksionojnë, tha Donika Gërvala. Analisti dhe publicisti Mero Bazi shkruan se Albin Kurti më në fund të dorëzua për ballë sankcioneve të Bashkimit Evropian, edhe pse në fillim thash presoj të mos gjasin shumë. Duke cilësuar ato si të padrejta, ndërsa kritikat e sekretarit Blinken si naive, ai pranoi djesh zyrtarisht se ka pranuar të tërheqë policinë nga veriu Kosovës dhe të mbajë zgjedhjet e reja në katër komunat me shumicë serbe. Sipas tij, asgjë e re nuk ka ndodhur në harku në këtyre dy javësh për të dorëzuar, përveç publikimit të audio përgjimeve të shefes së grupit parlamentar të Albin Kurtit Mimoza Kusari me liderin famkeq të serbëve Milan Radojčić. Bazet thosë se kryeministri populist, i cili bënte sikur luftonte për të mbrojtur veriun në Kosovës, në të vërtetë rezulton i koordinuar me qarqet ekstremiste serbe. Për këtë situatë, në momentin që u bën publik pazarët e tij, ai u dorëzua. Sipas Mero Bazës, dorëzimi i Albin Kurtit është një akt pozitiv për Kosovën, por një akt që vjen me një faturë të rëndë, të cilën do ta paguajnë gjatë, pasi Kosova ka dëmtuar në mënyrë të pakthyeshme besueshmërinë e saj si shtet në raport me Perëndimin. Albin Kurti nuk u dorëzua si umbushmendja befa si të dëgjoj Perëndimin, por u dorëzua si u zbuluan pazarët me serbet, shkruan Mero Baze. Presidenti serb Aleksandar Vučić ka deklaruar se në periudhën e ardhshme do të pasojë mashtrimi Perëndimit në lidhje me Kosovën. Do ta shihni një truk të cilën do ta paraqesin disa nga Perëndimi që është ktheuni dhe bisedoni normalisht. Ne kemi arrestuar 40 serb, i kërcënojmë pak të të vazhdojnë të arrestojmë për diskalim, është kur të tërhiqen 25% e diçkaje. Askush nuk e di se çfarë do të thotë kjo, por ato po kërkojnë arsye të mjaftueshme për të fajsuar Serbinë, sepse duhet të mbrojnë bebën e tyre, ka pretenduar Vučić. Ai ka thënë se i ka dërguar një kërkesë zyrtare sekretarit të përgjithshëm të NATO-s për takimin dhe se pret që takimi të mbahet në ditët në vijim.